Kërkoj që përfaqësuesi të lartë të BE-s të kalojë fjalën. I nderuar zotë kryeministër, i nderuar komisioner, jam vërtet shumë i kënaqur që kam pasur mundësinë t'i uroja mirëseardhjen kryeministrit Rama në takimin e 11 të Këshillit të Stabilizimit Asociimit ndërmjet BE-s dhe Shqipërisë, i cili sapo ka përfunduar. Përpara se të hyjmë në hollësi për ato gjëra që ne diskutuam në këtë takim, më lejoni të theksoj këto mesazhe të tjera të rëndësishme. Së pari, Shqipëria është një partner kyç për Bashkimin Evropian. Është një partner i besueshëm për sigurinë dhe në shumë aspekte edhe një model, pra një shembull për rajonin. Shqipëria tashmë në mënyrë konsistente është 100% në përputhshmëri të plotë me vendimet e politikës së BE-s për çështjet e jashtme dhe të sigurisë. Dhe kjo gjë na jep ne një sinjal shumë të fortë të angazhimit tuaj dhe të përkushtimit për angazhimin pra dhe për antarësimin në BE dhe në këtë form ju jeni edhe një shembull në Ballkan dhe nuk mund ta themi këtë gjë për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian është në fakt edhe partneri më i fortë i Shqipërisë dhe ne do të vazhdojmë t'ju ndjekim dhe t'ju qëndrojmë në krah në rrugtimin tuaj drejt BE-s. Ne ju kemi dhënë dhe do të vazhdojmë t'ju japim një mbështetje të paprecedent për pasojat pas tërmetit, për Covidin, pra dhe për rimëkëmbjen. Dhe këshilli i sotëm ishte një mundësi që ne të kuptonim pikrisht pra se si dhe ku jemi në këtë marrëdhënie tonë dhe për zbatimin e reformave të nevojshme. Një inventar pra që bëm. Dhe meqense po flasim për reformat, ne përgëzuam Shqipërinë për këmbgulljen për të ecur përpara me agjendën e saj të reformave dhe për rezultatet që janë arritur tashmë, e në veçanti në fushën e sundimit të ligjit apo shtetit të së drejtës. Ne dëshirojmë të vazhdojmë ta përgëzojmë Shqipërinë dhe ta inkurajojmë ato që të vazhdojnë me këto reforma për rrugtimin e saj drejt BE-s, por edhe për faktin sepse këto reforma janë kyçe për modernizimin e Shqipërisë dhe për të mirën e qytetarëve shqiptarë. Në kontekstin në cilin jemi, pra zgjedhjet që do të ketë në Shqipëri në datën 25 prill, ne theksojmë nevojën që të gjithë të bëjnë të pamundur të sigurojnë që listat e kandidatëve të kenë njerëz me integritet. Kjo është kyçe që të tregoj para qeverisë dëshiron vërtet ta luftojë korrupsionin dhe lufta kundër korrupsionit është një nga aspektet kyçe pra dhe përparësitë kyçe të Bashkimit Evropian për Shqipërinë dhe të një demokraci funksionale. Sa u përket zgjedhjeve, ne kemi edhe një mesazh për të gjithë udhëheqësit politik dhe për të gjitha partitë politike, për të gjitha palët. Integrimi evropian duhet të jetë një objektiv i të gjithëve, të cilin ju të gjithë ndani dhe për të cilin kërkohet angazhimi me të gjithëve për të pasur dialog konstruktiv. Polarizimi i skajshëm nuk është shenjë e pjekurisë politike, nuk i shërben vendit, pasi pengon ecurinë dhe progresin e vendit dhe nuk është në interesin e qytetarëve shqiptarë. E në fund të fjalës time, më lejoni të them që ne me shumë këshëri po presim pra që të organizojmë konferencën e parë ndërqeveritare sa më shpejt që të jetë mundur pas miratimit të kuadrit negociuas dhe në përputhje me kushtet që janë pra për të organizuar pikrisht këtë konferencë të parë ndërqeveritare sipas përfundimeve që janë nxjerrë nga Këshilli i BE-s në mars të vitit 2020, pra tashmë një vit më parë. Kështu që faleminderit shumë për vëmendjen të gjithëve. Faleminderit.